Kam kolegun Merin Maçi. Merin, të përshëndes, ku jesh vendosur në një tjetër treg, besoj, sepse në to është situata më problematike dhe çfarë situata ka aty? Po, Andi, nga zona e Astirit, ne jemi zhvendosur në një tjetër zonë të kryeqytetit, pikërisht në një treg pranë zonës së rrugës së Kavajës, ku nga ana e qytetarëve nuk është zbatuar asnjë nga rregullat sa i takon asaj të distancës së ruajtjes së saj me të paktën 1 metër gjys. Thuajse në këtë rrugë ku ne tani po përcjellim këto pamje, po dorë për dorë nëna me vajzën, vërtet vajza ka mas, po. Po, shumë e rrezikshme. Është ky orar këtu në paktën në këtë zonë është po shfrytëzohet nga ana e qytetarëve për të shkelur ato pak rregulla që ne jemi munduar t'i mbajmë gjatë gjithë këtyre ditëve. Distanca nuk llogaritet fare, pothuajse në asnjë prej aktiviteteve apo bizneseve që ndodhen këtu pranë nuk është e respektuar nga ana e qytetarëve dhe ato vijojnë të funksionojnë apo të veprojnë si të jetë një ditë e zakonshme. Duhet të theksojmë edhe një herë se ky orar që është vendosur nuk është një orar kur ky virus pushon së ekzistuari. Ky është një orar kur virusi vijon aktivitetin e tij më së shumti. Dhe pikërisht ky orar i vendosur nga qeveria për të kryer të paktën ato nevoja bazike që i nevojiten gjithë secilit prej nesh është vendosur për t'i respektuar më ekstremisht këto rregulla dhe për të qenë sa më pak i ekspozuar ndaj këtij virusi të rrezikshëm. Ky orar është vendosur jo për të kryer xhiro, jo për të qenë për të thyer ato rregulla strikte që janë vendosur apo ato masa që janë ndërmarrë, por ky orar është vendosur vetëm për të kryer ato pak shërbime që nevojiten dhe për të kthyer në banesat e tyre. Po. Të lutem, nëse mundesh, mund të pyesësh dikë më shumë për distancën e sigurisë sesa për çështjen tjetër se okay, do dalin do të bëjnë disa pazare. Më shumë për distancën e sigurisë, edhe ato pamje që nëna me vajzën ishin ndorë për dorë, ngjitur, janë shumë të rrezikshme në fakt. Nuk janë ajo metoda dhe mënyra shumëllë që ne do t'japim. Po, unë do mundohem që të lidhem, të komunikoj të paktën me një nga qytetarët për të mësuar më tepër sa i takon. Saj. Më fani, pse nuk e respektoni distancën me të paktën 1 metër? Po, e drejt, po. Ma që ka dhe shumë njërës edhe është pak orari tani, të më të një gjesh, po është kjo me rëndë. Orari është për të kryer ato pak shërbime, po jo për të thyrë një nda regullat. Mos është më mirë që kjo distancë të respektohet, sidomos në këto orar të vendosur. Po, pa tjetër e drejt, gjë shumë drejt, duhet të respektuar, po. Po, Merin. Faleminderit. Andi, ishte reagimi një prej qytetarve i cili po kryen, po bën pazar pikërisht në këto rrugë dhe pavarësisht se e di rrezikun e mosruajtjes së distancës, ai shprehet se kjo është një zgjedhje e bërë prej tyre, pasi edhe është orari, pra do më thënë në ndërgjësimi i ti, sa i takon orari të vendosur, mendon se në këtë fash orare, kjo regull nuk është e nevojshme për të zbatuar. Merin, edhe në dyqanin tjetër që kemi pamjet, njerëzit janë afër, ngjitur. Një pjesë e madhe edhe pa maska, pa doreza, pa mjete mbrojtëse. Edhe kjo është gjithë e rrugës në fakt, besoj nga rruga Kavajës që të nxjerr tek rruga Myslimshyri. Të nxjerr Myslimshyri, po. Po, një rrugës shumë e ngushtë dhe me kaq njerëz që ka aty, e duash të mbash distancën, ndoshta prapë është e vështirë, kështu që ajo që është kryesore është ndërgjegjësimi, po nuk e dim ç'të themi më tepër fakt. Me gjitha të Andi, pavarësisht të ngushticës që ka kjo rrugicë apo kjo rrugë këtu në zonën ku ne po raportojmë, nga anë qytetarve ka dhe qytetarë të shumë të cilët pavarësisht kushteve që ndodhen apo rrugës ku ato po kryen pazaret e tyre, nuk janë të pajisur as me maskat mbrojtëse apo dorezat, çka e i ekspozon ato më shumë për balë reziku të virusit. Ato vijojnë të qëndrojnë dhe nuk ka një ndërgjegjësim sa i takon për të shmangur. Ne kemi vënë re, djali që sa po pyet të mishte i shoqëruar së bashku me bashorten e ti, i cili mund të shmang të, do më thënë, kryerën e këti pazari së bashku. Mi afton të dali një person për të ruajtur edhe distancën nga njëri tjetri. Është ky apeli që ne vijojmë të bëjmë. Dhe ky orar duhet të shfrytëzuar në mënyrën më të mirë të mundshme. E kuptoj. Pasi këto masa ekstreme merren vetëm me një qëllim, është ajo e parandalimit dhe e mos përhapjes. Absolutisht që po. Absolutisht që po.
Dakord, Merin, dakord, falenderoj edhe për këtë raportim nga një tjetër treg dhe keni kuptuar në fakt që në këto tregje të fruta perimeve situata është pak a shumë e njëjtë dhe shumë shumë problematike. Por zhvendosemi pak në Fier, shohim pak çfarë ndodh në Fier në këtë fashë orare ku mund lejohet në një tjetër treg në fakt. Këto janë pamjet, shohim se si janë njerëzit. Një pjesë me maska, një pjesë pa maska, por shohim një numër kaq i madh personave në një hapësirë shumë të voglë dhe shumë të ngushtë. Këto janë pamjet duke tregu në ditë feste, jo thjesht edhe në një ditë normale. Jashtë zakonisht e rrezikshme. Duhet kemi kujdes dhe gjithë qytetarët, në fakt duhet kemi kujdes për veten e tyre në atë parë, për familjarët e tyre, edhe më pas pa tjetër për të tjerët, pra për njëri tjetërin. Është shumë e rrezikshme këto pamje që ne shohim. Nuk besoj se në këtë moment që është ky treg të mund të shkojë edhe dikush tjetër për të bërë pazar. Në momentin që shikoni që është kjo situatë, ju lutem, shmangeni sa më shumë. Shkoni diku tjetër apo unë e kuptoj që mund të ketë edhe vështirësi edhe orari. Jam në një tjetër dyqan, tjetër market apo supermarket, shohim si bëhet rradha. Këtu pjesa më e madhe në fakt pas kanë maska mbrojtëse, pra maska edhe doreza, por duhet distanca e sigurisë. Është shumë e rëndësishme, mund të keni doreza edhe maska mbrojtëse, por prapë duhet distanca e sigurisë. Është shumë e rëndësishme. Shohim se çfarë bëhet pra në tregje dhe në supermarkete. Të tjera pamje në tregje. Ne kemi parë në fakt me kolegun Merin Maçi. Në tregjet e kryeqytetit është një situatë shumë le të themi e vështirë se tregjet janë ngjitur, por shohim ç'ndodhet edhe në Fier. Në çdo treg të fruta perimeve, le të themi në vend. Pra në Tiranë apo edhe në Fier nuk e dim tregje të tjera, besoj mund të jetë e njëjta gjë, fatkeqësisht. Shohim se çfarë ndodhet në tregjet e Fierit. Njerëzit dyndën për të bërë pazaret, një pjesë me maska, një pjesë pa maska. Këtu po shohim që nuk ka asnjë maskë në këto pamje. Distanca e sigurisë jo, që ajo është shumë e rëndësishme. Mund të dalësh të bësh disa pazare, por ju lutemi, distancën e sigurisë edhe në këtë hapësirë që mund të lëvizni. Pra le të themi ajo që mund të themi nëse bëjmë një rezume, një mërues përbashkët në tregje, situata është e tmerrshme edhe në këto momente që ne flasim. Pra në tregje njërë në Tiranë apo edhe në Fier nga pamjet kemi një situatë. Kalojmë pak në Vlorë. Ja edhe në Vlorë çfarë situatë është, grumbulli njerëzish, tregtarët që rrinë ngjitur me një tjetrin sepse ndoshta edhe ajo hapësirë kanë. Këtu nuk një zonjë, dy persona shohin këto pamje me maska, 2-3 persona në gjithë këtë grumbull njerëzish, por janë ngjitur gjithë pamje në fakt që na bëjnë që duhet të ndërgjegjësohemi. Ju lutem edhe thirrja që bëj si televizion, ju lutem ndërgjegjësoni. Okej, mund të dilni të bëni pazare në oraret që lejohet, por distanca e sigurisë është shumë e rëndësishme. Vërshojnë qytetarët në tregje, pjesa më e madhe edhe pas një mas mbrojtëse, pra maska apo doreza, dhe më shumë nuk bëhet fjalë në asnjë zonë, pra në asnjë qytet në këto tregje që ne po shohim, Tiranë, Fier, Vlorë, që të ruhet distanca e sigurisë. Këto janë pamjet që kemi në ekran, se cili mund t'i komentoj vetë fakt, por ta dini që po bëni një gjë shumë të gabuar. Është thirrja që bëjmë edhe si televizion, si media, po dëgjoni thirrjen e mjekëve pak, dëgjoni thirrjen e mjekëve, është e njëjta thirrje që ne thirrjen atyre përsërisim. Ju lutem, se ata janë specialistët, nuk mundet që këto pamje të shihen, edhe është shumë e rrezikshme, pra mund të infektojmë njëri tjetrin. Edhe pastaj mund të çosh në shtëpinë tënde, mund të infektosh një të afërm, veten. Këto janë pamjet që qytetarët kanë vërshuar në tregje. Edhe kjo është situata dhe kryesoria është distanca e sigurisë. Dakord, mund të dalësh për të shkuar në treg, në supermarket, diçka tjetër, një dyqan tjetër që do të mbarosh punë, por ju lutem distancën e sigurisë. Ajo është kryesore, edhe distanca e sigurisë të ruan, edhe nëse nuk e keni një mjet mbrojtës, gjë që duhet ta keni patjetër, por kjo është pamje edhe nga tregu i Vlorës, pra një treg në qytetin e Vlorës, qytetarët kanë vërshuar në tregje dhe janë totalisht, tregojnë totalisht papërgjegjës.